A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Orët e agimit e gjetën sheshin Skënderbejkët të të hënë të mbushur nga mira besimtar musliman. Pas sakrificës 30 ditore ndaj Zotit me agjërim, ata u mblodhën në sheshin kryesor të krye qytetit për të falur namazin e për të kremtuar fitër Bajramin, pavarësisht të rreshjeve të shiut. Si një nga festat më të rëndësishme në kalendarin e tyre fetar, në këtë ditë muslimanët i drejtohen Zotit me lutje për falje, mëshire e begati. Pasi u lexuan disa vargje nga Kurani, kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë drejtoi thirrje për të qëndruar më pranë kategorive më në nevojë e për të lartësuar vlerat njerëzore. Tregoni mëshire për kujdes ndaj prindërve, ashtu siç ata kanë treguar ndaj jush. Teksta ju rritën, punoni me ndërshmëri ndaj vëndit, mos prekni pasurin publike, mos qoni në shtëpit tuaj e të ardhurat të paliqme, mos prekni dignitetin, ndejn dhe shtëpin e të jetit. Këto janë parime fetare, parime universale. Këto janë veprime që hidhrojnë në Zotin kryusin e gjësis. Në fjallën e ti nuk mungoj lutja ndaj Zotit që lufta në Ukrajin të marë fund. Luftra dhe konfliktet janë shfaqur sërish në vendet ndryshme të botës. Nga lindja në perëndim, pasojat e këtyre konflikteve ndihen kudo dhe ato i ndjejnë drejt për drejt njerëzit e pafajshëm, fëmijët, të moshuarit, gratë. Ti lutemi Zotit për paqe e prosperitet në botë. Pas faljes së namazit, besimtarët u drejtuan në shtëpitë e tyre për të festuar me më të dashurit fitër Bajramin e për të solidarizuar me të varfrit.